Rrezik, rrezik. Rruga hapet brenda 2027-s pa u fut në BE. Ça, po si t'ja bëjnë, si t'ja bëjnë dera dera ata? Po si t'ja bëjnë, po ke rrugë alternative vëlla sa dush, bjeri ka Pogradeci ka Qafthana. Si rrugë? Ai si bë kjo edhe ky visi këtë, sikur si ka rënë nga Pogradeci kjo. Po i ka brenda në vëlla, po çfarë? Ore pa jo shkurton çiko vëlla. Po sa shkurton 4 minuta. Sa re 4 minuta. 4 minuta me orën dorë. Po për çfarë e bëtë ju atë rrugë? Po pra për 4 minuta. Po Ne, sikur e bëm ne. Jo, jo. Po ti çka ke bërë ti atë rrugën thot ai. Thot gazetari, për çka ke bërë atë rrugën? Gazetari më pyet dhe unë kam deli përgjigjen. Për çfarë e bën ata? Tashi, në 2009 doli moda këtyre qendrave tregtare. Po, po. E, ne ky oligarku në fjalë. Aha. Deshe të bonte qendër tregtare për Korçën, për Gradecin, për ta. A, dhe bën rrugën, u si në Tiranë, edhe këtu kështu. Po, po, të në Qukës. Po. Filloi rruga. U vonu një çik. U vonu një çik ta u liberalizun vizat e ku di unë hym në NATO, di unë që unë ça ndodhi. Po. E ne ikën shqiptarët. Po. Plus je kur u kujtu ky kur vajti nga fundi rruga, u kujtu që korçarët edhe pogradecarët shkonin në Janinë. Më kollaj se sa të vinin Qafë Plloçë aty. Po. Mirë ka. E po mirë, pak dhe ngeli rruga. Po. E ne la fare. Po. Rruga ngeli. Po. I bje këti me la nga Pogradeci, po. i futën ai belushk. Po, e, e, e po sa mirë që nuk u bë qendra tregtare aty se do kishe kalu në autobus plot me klient që vjen për të blerë andej do kishin zënë gurët. Po pra fake sa më qysh atë. Fati modër, fati modër. Po, rruga për ju, o. Po. Ta gëzoni brezat që do të vinë, kështu që mos e vrisni mendjen. Po, ajo ka gjithë të gura kur do hapet jeta. Po do hapet se kush kalon më aty. Po fiks tamam. Mas 3 ditësh rrëzohet ajo. Si legjenda Rozafës. Kemi gjuti që thon Roma s'u ndërtu për një ditë. Jo, e ka e ka mirë Ola, duhet të murosni dikë aty. Po, fiks. Që mos e shë. Ja, si ishte puna e murosjes, mirë ishte të kishim vënë në një rrjet aty ke mali, mos rrëshqisin gurët pa. Kush ka lekë? Si shkoi mendja, si vajti mendja. Ajo është me është me të dhënë. Është me të dhënë. Është me të dhënë, nuk është me të thënë. Themi, avash avash, avash avash. Jo, këtu janë në. Po, e se mos o problem edhe me fshatarët e zonës tyre. Pse? Keni një gjë që qa fshatarë e shtrojnë rrugën veta, po, se s'ja shtroi qeveria. Po, ne erdhi njëri. Kështu erdhën në ne na gjithë bela të pastrojmë rrugën thanë. Ika qerove. Po shumë mirë më ka thënë, ua. Më erdhi njëri me kamion me vinç, tha, o ti hequn këto gurë tha. Po pra shumë mirë. Po shumë mirë. Po ne që marrim rrogën me taksat e juaja, pse të marrim ne? Po rrim ne. Të ngrohemi në diell. S'ka as diell tash s'ke ku ngrohesh. S'ka kuptim. Po pra. Në fund fundit. Veç se mos i futeni me dorë ngreni atë gurin për zotin se. Situata është nën kontroll. Po po e di. I kemi futur me paçe. Çfarë më? Paçe, po nëse. Hajde. Ku ka paçe atyre? Po do zbresim poshtë. Zbresim poshtë. Sa zbresësh poshtë nesa. Po kujdes se mos se mos ju zhbllokon njëri rrugën ore. Ka Pogradeci, ka Pogradeci ne.